Sa i përket çështjes së inceneratorëve, ish zëvendës kryeministri dhe ish ministri Erben Ahmeta i tha në një intervistë pak kohë më parë se inceneratori i Tiranës ka një pronar faktik, dhe ai është Erjon Veliaj. Çfarë ndodh me këtë dosje flamur? Shiko, t'jemi realisht. Zotja Metaj është në pozitën tashmë të personit në kërkim. Dhe ndonjëherë edhe mund të bëjë deklarata, po themi qoftë edhe për të përqendruar vëmendjen, apo edhe për të thënë se dikush ka përgjegjësi për këtë më shumë se saj. E vërteta është që për zotin Metaj nisi i hetimi për inceneratorët dhe ka përfunduar për momentin vetëm të hetimi pasuror. Çka do të thotë që zoti Ahmetaj në aspektin ligjor dhe të provshmërisë së letrave nuk ka gjurmë deri tani që ka të bëjë diçka me inceneratorët përveç faktit të hetimit pasuror i cili tashmë dihet. Në rastin konkret, zoti Ahmetaj mendoi që duke qenë që ka qenë në strukturat e larta shtetërore ka informacione, përveç se ka informacioneve po themi zyrtare të shkresave të cilat janë marrë, ka edhe informacione të personave që kanë ndërhyrë për të kalu këtë procedurë të inceneratorëve, ka informacione edhe nga krau tjetër për të thënë se kush ka bërë shtyrjen ose të gjithë kësaj historisë që të miratohej sa më shpejt. Unë nuk mund të them konkretisht se kush është pronari, vërtet për shkak se aty luhet shumë me kompanitë dhe me emrat të ndryshëm kompanive nëpërmjet vendeve të ndryshme offshore, por një gjë është e sigurt që zoti Veliaj ka një, po themi, një fuqi në lidhje me për inceneratorët, sidomos tek rasti i hedhjes së mbetjeve, sepse te hedhjet e mbetjeve nga kompanitë e ndërtimit është diskutuar shumë mënyra se si ka funksionuar. Dhe në momentin që zoti Veliaj thotë që kjo kompani nuk do të çarë, nuk do të faturohet për mbetjet që dërgohet në po themi në vend grumbullimin e mbetjeve në sharr, kjo tregon që zoti Veliaj është aq i fuqishëm saqë t'i drejtojë drejtues të kompanisë, kush duhet të paguajë dhe kush nuk duhet të paguajë. Kjo edhe për faktin që mos harrojmë që kompanitë e ndërtimit apo kompanitë të cilat fitojnë tendra nga bashkia, tregon edhe servil kryetarit bashkisë për faktin që duhet që ta mbajnë mirë për efekt të kontratave të tjera. Por që është një vjedhje e madhe dhe një abuzim i madh të inceneratorit të Tiranës, kjo është evidente, për shkak se nuk ka inceneratorë, ka thjesht vetë grumbullim dhe vetë si tu ashtë mbetje nuk digjet mbetje si që është e parashikuar dhe vazhdem ne paguajmë, ose taksa pagusit shqiptar vazhdem paguajnë shumë atë caktuar parash do muaj, për një vend që nuk eksiston. Thjesht është një vend ngrumbullim dhe vend mbulim i mbetjeve të cilat, ose i mbetjeve të cilat dërgohen në sharë. Dhe për këtë fakt, vazhdojnë zoti Veliaj të paguaj, dhe për këtë fakt mendoj që inceneratori, prokuroria e posaçme SPAK-u duhet të marrë një vendim sa më shpejt për shkak të ndaloj edhe rrjedhjen e buxhetit shtetit për paguën ndaj këtyre kompanive të cilët drejtuesit janë në kërkim apo janë personat të cilët janë përqes. Por që ka lënë gjurmë zoti Veliaj në rastin e inceneratorëve ka gjurmë plot.